Jemi rikthyer në studio, i ftuar i ditës është Viola Isufaj, studiuese, profesoresh e letërsisë shqipe në Universitetin e Tiranës. Zonja Isufaj, mirë se erdhe, faleminderit. Ju përshëndes, mirë se u gjej. Ne vijmë të flasim për Kadaren dhe së pari, cilat ishin ndjesitë apo kujtimet që ju zgjua në momentin që mësuat lajmin për ikjen e Kadares? Po, ditën e hënë, sigurisht është një ditë lufte, si thuash, për të gjithë ne, fillon një java dhe shumë punë në universitet, në akademi dhe punë të tjera pas një dyshim. Po përpiqesha që të gjeje një rend atyre, kur u njoftova në fakt me një herë sa po kishte umbur jetën Ismail Kadare për ikjen e ti. Më e para gjë që më erdhi në mend ishte vepra e ti. Dhe pastaj bisedat, puna që kemi bërë mbi tekste, mbi disa tekste, njëri me bashkautorësi, dhe të gjitha pastaj erdhën njëkohësisht, por ju mund ta imagjinoni në atë mjegullnajën që përplasen të gjitha këto. Megjithatë, e kam thënë dhe e them prapë, është një ikje pa pengje në kuptimin iku një figurë madhore dhe u largua nga jeta, por kjo figurë kishte lidhje me eternitetin, pra me përjetësinë. Mënyra se si hynë, si një lloj matrice në jetën tonë, jep kontributin e tij dhe largohet prej saj, gjithmonë ishte, si ishte aty, lë një vepër shumë të madhe. Dhe në këtë kuptim ajo është një ikje pa pengje. Pra, nuk ishte si ikja e artistëve të cilët ikin herët nga jeta dhe nuk arrin të realizojnë veprën dhe qëllimin dhe misionin e tyre, dhe as disa artistëve të tjerë që mund të jenë më njanuar, për shembull gjatë diktaturës, anatemuar, përjashtuar nga sistemi, ka qenë një ikje me pengje. Por edhe një shkrimtar i si Lazgush Poradeci, shkrimtari i madh, besoi që pavarësisht se jetoi relativisht gjatë, po shkroi veprën e tij të bukur lirike, më të bukurën që kemi në nga veprat lirike, prapë me pengje sepse ka qenë më januar. Kështu që në këtë kuptim ishte një ikje që na la pas një pasuri. Në fakt Shqipëria ka fituar shumë me emrin e Kadares me veprën e tij, është rasti kur mund të themi me plot gojën që Shqipëria u bë pjesë e hartës së letërsisë botërore fal edhe veprave të Kadares, dhe në këtë kuptim është një humbje e madhe për ne si komb, për shqiptarët, pasi Kadareja ishte një personalitet jashtëzakonshëm që duket se na bënte më të fort, na bënte krenar, na bënte prezent në qarqe të një niveli të lartë. Është e vërtet, me veprën e tij vit pas viti, po thuaj se çdo vit na ka dhuruar një roman, në mos një roman, ka qenë një ese, një sprov, ose një bisedë, ose kujtime, ose copza mozaikale, si që erdhe në fund fare të jetës e tij. Çdo vit ai ka kënaqur, të themi, pritshmërinë, horizontin e pritjes, siç i themi në fushat tona, të lexuesve, të cilët me padurime kanë pritur. Nga ana tjetër ka qenë prestigji, siç me të drejtë e thoni, që i dha kombit shqiptar, këtu dhe jashti gazetat të ndryshme, Le Monde, Le Figaro, e të tjera, dhe organe të themi të shtypit, por zëri kritikës, zëri studiusve botëror është prehur për Kadaren në mënyrën më dinjitoze të mundshme. Në fakt, nderi më i madh që mundet të bësh për Kadaren është të kesh veprat e ti, të lexosh dhe të kuptosh veprën e Kadares. Besoj që nuk ka shqiptar që nuk ka dëgjuar për Kadaren, megjithatë mandje mund të flasim për lexues universal, pasi ai është në të gjithë botën, por cilat janë disa nga veprat që ju do të këshillonit që një shqiptar duhet të lexojë me patjetër nga gjithë volumi i veprës së Kadares? Për një pjesë të tyre kam folur dhe do t'i përsëris shumë shkurt, dhe për pjesën tjetër mund të flas pak më gjatë. Kronik në Gur, Generali Ushtrisë së Vdekur, Për Binçi dhe Kështjella, kjo katërshe pa tjetër që do lexuar. Për pos tyre, Kush e solli Dorontinën dhe Ura me tri harqe, Prilli i thyër gjithashtu, dhe pastaj pas 90-s do të shkëpusja përveç tregimeve, Lulet e ftohta të Marsit, Vajza e Agamemnonit, Pasarsi. Sigurisht ka shumë studius që sugjerojnë Darkën e Gabuar, por edhe veprat të tjera, por unë do t'i njohë si pika kulmore këto, së bashku me Pallatin e Ëndrave, që ndoshta është një kryeshenjë, është e vështirë të marrësh të shkëpusësh një kryeshenjë, por ndoshta është Pallati i Ëndrave kryeshenja e tij. Ai përket një lloj bote otomane, në fakt pseudo-otomane, sepse ajo është në fakt një byrosferë,
ku rënjët e së keqes dhe deliri i madhështisë janë ngulur shumë fort në magjinë së errtës. Dhe këtu në këtë botë të cilës emri nuk i përmendet, nuk thuhet asnjëherë otomane dhe nuk përmendet asnjëherë kryeqendra e supershtetit madhështor dhe të frikshëm, që është Stambolli, nuk përmendet asnjëherë, përdoret më tepër jo për ta shënjestruar atë sesa për ta parë si një nga simbolet ose alegorit e së keqes, e madhështisë dhe të dëshirës për kontroll absolut të botës. Dhe këtu e gjejnë veten të gjithë lexuesit. Leximi i parë duket se është për këtë, leximi i dytë gjen Tiranën zyrtare të viteve 50 deri në 90 me të gjitha shenjat e mjedisit urban e arkitekturës e urbanistikës e të tjerë, dhe një leximi i tretë në pikën ku këto priten është leximi universal. Pra kjo është një kohë e totalitarizmave dhe diktaturave. Kjo është një arsye pse aty e gjen veten gjithë njerëzimi. Mund të themi që Pallati i Ëndrave është pikërisht libri ku mjeshtria e penës së Kadares ka qenë maksimumin e saj. Mund ta themi këtë, mund edhe mos ta themi sepse edhe veprat e tjera janë modele të vërteta të një fuqie të jashtëzakonshme të shkrimit, por në rast se si të thuash me vështirësi, me pahir, si thuhet, do të më kërkoje që ta shkëpusja patjetër një vepër, besoj që do të ishte kjo. Këtë nuk e them asnjëherë sigurt. Besoj që do të ishte kjo. Po nëse do të mund të bënim një lloj përshkrimi të personalitetit të tij nëpërmjet personazheve që ai ka, mundet të bëjmë një përqasje apo të flasim për disa personazhe? Është pak për disa, do të ishte më mirë. Është pak e vështirë, po, është pak e vështirë që ta thuash, por si thuash, muri shkrimtarit ndahet në disa mure të tjera, si tu në veprat e tij, kudo gjithsesi është shkrimtari përveç shoqëria, botjetimi, esenca e ekzistencës tonë në botë të tjerë. Tani që më thoni, mund të thras disa personazhe, si që është Besian Borb, si që është një shkrimtar tek prilli i thyer, e keni parasysh mjedisin alpin aty kullën e Oroshit e të tjerë. Një personazh tjetër, por nuk e plotson atë sepse ka edhe disa karakteristika të tjera në përputhje me temën që trajton. Diku tjetër është edhe Besporti, për shembull tek një nga romanet e fundit, ndoshta romani i fundit Aksidenti, i botuar në vitin 2005, dhe një tjetër është ai Besnik Strugës, i vendosur në Dimrin e Vetmisë së Madhe, shumë interesant, ku autori, të themi, zërin e tij e shpërndan në personazhe të tjerë dhe ne mund ta gjejmë si siluet këtu, atje, gjithandej asnjëherë të plot. E qartë. Ndërkohë, ajo që bie në sy nga vepra e Kadares është edhe qoftë leximi që ju e that pak më herët që janë disa leximë në veprën e tij, por bie në sy shumë disa elemente të identitetit shqiptar, që nga lashtësia deri në ditët e mëvonshme. Madje ju keni realizuar edhe temën tuaj të doktoraturës, rikthimi i mitit në veprën e Kadares. Si e keni parë dhe lexuar këtë? Sigurisht që të punosh për një temë të tillë duhet një njohje, një punë e ngulët, në fakt dhe një formim paraprakse nuk mjafton në leximi që i detyrohet asaj teme. Në disa fusha, në antropologjinë kulturore, në letërsinë e krahasuar, duhet të njohësh mirë antikitetin dhe qëllimet mitike në letërsinë moderne, domethënë çfarë u thon sot njerëzve mitet që rimeren. Sigurisht që në një pjesë të madhe, një pjesë dërmuese, ne kemi mitet e antikitetit, konfigurimin e tyre në vepër dhe kumtet që i japin njerëzve të kësaj shoqërie, po dhe të shoqërive të së ardhmes, sepse një vepër e madhe nuk i flet asnjëherë vetëm të tashmes, të shkuarës jo dhe jo. Por këtu kemi shtresimin baladik me kryeshenjat të themi shqiptare dhe ballkanase. Është vërtet e vështirë që ti të shkruash për një fenomen tipik siç është për shembull Besa, tek kush e solli Dorontinën, dhe një shoqëri e huaj, e supozojmë tani e largët japoneze, që nuk ka pika takimi me ne, ta përqafoj këtë gjë. Atëherë si është e mundur që të bëhet një trajtim i tillë dhe një shoqëri e largët në hapësirë, në kulturë e përqafon atë? Fal universalizimit që i bën fenomenit, i cili është i marë, i rimarë. Falë stilit të pazakont, gjetjeve, këndvështrimeve të ndryshme. Për shëmbull, kemi korin e vajtojcave, të themi në ndërgjegjen e njeriu të kulturuar, lindë qoftë edhe pandërgjeshëm imazhi i korit antik.
por këtu këndvështrimi është thellësisht original. Kori i vajtojcave rindërtojnë ngjarjen mitike, baladike të ngritjes së njeriu nga varri dhe pastaj interpretimi që i jepet asaj, pasi kërkohet thelbi, e kërkohet thelbi dhe zemra e rrëfimit, nuk është asnjëherë e arritshme, siç thot Marler, si rrëfimi ngurrues për hënën, asnjëherë e përqafueshme dhe asnjëherë e arritshme, më në fund vjen një kumt i cili i drejtohet të gjithë njerëzimit, mbi të paarritshmen. Sa e vështirë dhe sa e rrokshme mund të jetë njëkohësisht ajo që është e parrokshme. Kjo i drejtohet të gjitha shoqërive dhe të gjitha korave. Është një fjalim shumë i bukur që e ka Kapiten Stresi në fund. Për ata që e kanë lexuar, besoj që është një kujtim shumë i bukur, për ata që nuk e kanë lexuar, besoj është një ftesë për lexim. Për ta lexuar. Në fakt ajo që bie në sy në veprat e Kaderes, por edhe në qëndrimet e tij, pra jo vetëm veprat letrare, në publicistik, por edhe në qëndrimet e tij, është vëmendja ndaj çështjes kombëtare dhe madje vetë ai thoshte se është krejt e natyrshme që një shkrimtar në veprat e tij të ketë në fokus çështjen kombëtare. E kemi parë Kaderen të pasqyrojë këtë në vepra, por edhe në momente kyçe të kombit shqiptar. Pa dyshim, një shkrimtar i përmasave të tilla ka dhe ndjenjën e humanizmit dhe ndjenjën kombëtare, po varet se si shpërfaqet ajo. Sigurisht që nuk i takon atyre e një grupit të shkrimtarve që mund t'jen, të themi, nacionalist me ndje ngusht, për kundrazi, si autor të tjerë në mënyrë shumë të rafinuar dhe shumë të lartësuar, a i ka shfaqur në çdo përmas të vepërs identitetin shqiptar dhe çështjet kombëtare. E ka bërë Martin Camaj, e ka bërë në një mënyrë tjetër, kudo është identiteti shqiptar. Pra shkrimtarët të mëdhenj e kanë këtë përmas dhe s'ka si tjetë ndryshe. Gjithashtu, në intervista, po dhe në ndërhyre të themi konkrete, në rastet e pikave të nyjes të historisë të shqiptarëve, të atyre nyjave të erta, jo që kanë kaluar, për ato që ai ka përjetuar, ka ndërhyrë dhe ka ndryshuar për mirë, siç është rasti i Kosovës. Siç është edhe rasti i Kosovës, vërtet. Në fakt, karriera prej 30 vitesh u zhvillua në periudhën e komunizmit dhe gjatë kësaj kohe, Kaderia ka shkruar kryevepra që janë bërë pjesë e letërsisë botërore, mund të themi, tashmë sepse është i përkthyer në afro 45 gjuhë të botës. Megjithatë, nuk kanë munguar debatet lidhur me këtë karrierë që ka zhvilluar në periudhën ku në Shqipëri ishte sistemi monist. Ka edhe mendime nëse ishte një shkrimtar disident apo jo? Ju çfarë qëndrimi mbani? Po. Mund ta sqaroj këtë dhe ndoshta mund ta nxjerrim pak veten nga kurthi i alternativave absurde, ose disident ose jo, ose disident ose shkrimtar i oborrit, nuk është kështu. Realiteti nuk është bardhëzi. Në kohën kur këtu instalohet realizmi socialist, një metod krijuese që u imponoi shkrimtarëve dhe artistëve, kjo gjë duhet të shkonte, të themi, në vijë me ideologjinë zyrtare, të Tiranës zyrtare. Në këtë kohë ne mund të dallojmë tre drejtime ose tre kahje kryesore të shkrimtarëve. Ata që e përqafuan verbazi dhe që shkruan sipas të katër rregullave, edhe më tepër, edhe më, madje të realizmit socialist, duke bërë kështu një lloj dorëzimi molisës pas pushtetit, ata shkrimtar pastaj të një kahu tjetër që duke zbatuar herë një, herë gjysmë, herë dy pika të themi të atyre pikave kryesore që imponon të realizmi socialist, si Xhoxha për shembull, diku Agolli, por këta dhanë një kontribut të madh, sepse këta zjeruan hapësirat realiste, do me thënë nga stili realizmit socialist, një metod falsë krejt, duke zjeruar hapësirat realiste në psikologjizmin e personazheve, në dhëmin e mjediseve, të temave, në vërtetësin e trajtimeve të tyre, solën kontribut në romanin shqiptar. Mato Gruda është ndoshta i Dritro Agollit e njëri ju me top ndoshta karakteri më i realizuar në gjithë galerinë e personazheve shqiptare. Dhe këtu Ismail Kadareja ka një vend të veçantë. Le të flasim për grupin tjetër, grupin e tretë, atë me prirje disidente. Këtu mendimi kundër totalitar është i hapur dhe qëndrimi është i hapur, por ama këta shkrimtar nuk i botuan dot veprat e tyre. Kjo ishte e pamundur në kushtet e një censure që ishte syçelët ditë e natë. Pra nuk e luajtën dot rolin potencial të disidencës. Në mendimin tim, duke e parë në tërsi panoramën,
disidencë të mirë fillt këtu nuk ka dhe nuk mund të kishte. Kishte në vendet e lindjes, sepse aty botohej gjithsesi, ndëshkohej, dëbohej shkrimtari, i nënshtrohej ndëshkimit, por aty botohej. Pra mendimi disident i ndryshëm, i shkëputur kundra, shprehej, kurse këtu nuk ishin mundësit për të shprehur. Në këto kushte, Ismail Kadareja e ka shprehur mendimin kundër totalitar me figurë. Kjo nuk e bën atë një disident, por kjo nuk i ul vlerat estetike si shkrimtar. Ndonjëherë të jesh disident ose të jesh të themi një shkrimtar që shkruan për totalitarizmin, ndonjëherë duket sikur ulen pikët në aspektin estetik. Por ai ka gjetur këtë mënyrë. Sigurisht që në tërsi në veprën e tij ka edhe vepra pro ideologjisë, një varg këtu atje, një vepër, po por kjo përbën një pjesë shumë të vogël dhe të papërfillshme krahasuar me gjithë veprën madhore. Dhe fati ynë është që ne patëm Kadaren deri ditën e hënë dhe do të kemi në përjetësi veprën e tij dhe kjo besoj që është mbi të gjitha. Asnjë dyshim, do të ngjelet teksti. Në vitet 90, Kadareja zgjodhi të largohej nga Shqipëria. Edhe për këtë çështje ka pasur gjithmonë debate. Megjithatë, një mbështetje më të gjerë duket se pati jashtë kufive të Shqipërisë. Është kjo një tregues se vepra e Kadarejës ishte lexuar dhe vetë Kadareja ishte lexuar më mirë jashtë kufive të Shqipërisë dhe ishte kuptuar më shpejt prej atyre se sa brenda? Ka qenë shumë i pëlqyer, në fakt shumë i pëlqyer është. Si thuash për të realizuar në një film, kjo ikje, rasti i kalimit të generalit, mënyra si kaloi dorëshkrimi, shpërndarja e të tjerë. Arritja gati, po thuaj se nuk ka arritur numri për shumë afër 1000 botimeve në total, pra duke përfshirë edhe ribotimet këtu. Tashti kjo tregon që ka qenë shumë i pëlqyer. Dhe interesi i botës perëndimore për Shqipërinë komuniste, në kuptimin e egzotizmit një vendit egzotik dhe të totalitarizmit dy, sigurisht që ka qenë i madh. Por dua të theksoj dhe kam theksuar shpesh që për mbi këto mbizotronte aspekti estetik i veprës, gjetja. Është shumë i pëlqyer për bërthamat fabulare, për gjetjet, për personazhet, për mënyrën e mbërthimit të fabulave të njohura dhe të privilegjuara dhe në letërsinë botërore, siç është për shembull rasti i Agamemnonit, i Elenës së Trojës e të tjerë, për mbërthimin e skajeve ndryshe dhe për kapjen e atyre hijeve që ngjarja, për shembull mitike, i ka në bërtham, por që nuk i ka shfaqur të gjitha, se kështu është domethënia e mitit e pashtershme. Dhe ky në këtë rast, si thua, konkuron me figurat e mëdha të letërsisë botërore. Këto janë arsyet pse ai ka qenë kaq i pëlqyer dhe kaq i përhapur, të themi, në botën perëndimore. A kemi ne shqiptarët një problem apo një ngërsh me mënyrën se si perceptojmë figurat e mëdha, mënyrën se si ballafaqohemi me ta, mënyrën se si ne i kuptojmë ato në kohë? Dua të qëndroj edhe për pak minuta kjo qasja jonë me Kadaren, teksa vinë edhe përplasen mendimet pro dhe kundër kritikat të shumta, por jo vetëm me Kadaren në fakt, në përgjithësi me figurat e mëdha. Po, kanë të drejtë të mendojnë dhe të ndjekin dhe të kenë mendimin e tyre, si të thuash, për një personalitet, për tekstin gjithashtu. Ajo që më shqetëson mua është mosnjohja e tekstit, sepse kjo ndryshon shumë gjëra. Pra, të folurit a priori është pjesa që mund më të themi që çalon këtu. Por me sa duket, ashtu si që kishte atë, të themi, talentin hynor, atë pikën hynor, esencën hynore brënda dhe ka zhvilluar në krimtarin e ti, ashtu kishte edhe anën njerëzore Ismail Kadareja, pra si që përshkruhet si natyre vështirë ose shpesh e tilë që i përjeton të gjitha këto që ju sa po i përmendët në pyetjen tuaj. Me sa duket, ky shqetësim edhe i ka ushqyer, si thuash njerëzit, kanë të drejtë ta bëjnë, vetëm jo pa lexuar veprën. Në fakt është edhe çmimi munguar Nobel. Diskutuar e kemi pritur ne shqiptarët me padurim këtë sa herë vinte momenti, mundësia nuk është më tani që Kadareja iku. Megjithatë, Nobelin e ka fituar vepra e tij. Ju si e keni parë këtë? Po, gjatë gjithë këtyre viteve. Kam parë edhe autorët që kanë marrë së fundmi Nobelin dhe duket sikur është një lloj nënvlefsimi i anës estetike. Duket sikur ka një ide të hedhur a priori që tani kanë përfunduar temat dhe nuk shkruajnë më romane të mira dhe letja ta drejtojmë veten nga, më falni vëmendjen, herë nga jetëshkrimet, nga biografitë ose nga përshkrimet nga ditaret e të tjerë.
Për mua kjo nuk qëndron, kam pikë vështrim tjetër, asnjëherë nuk do të shterri rrëfimi dhe fuqia për të rrëfyer, sepse asnjëherë nuk do të shterë nevoja e njeriut për të dëgjuar rrëfime. Kështu që në këtë pikpamje, pavarësisht se çfarë drejtimi merr Nobeli dhe çfarë vlerash promovohen sot në artë, në letërsi, në muzikë, në pikturë të tjera, pavarësisht të gjitha kësaj, vepra është ajo që është. Ajo mbetet dhe do t'i tregoj brezave fuqinë e saj. Ka ngelur diçka e në dorë, pra diçka që mundet të botohet, keni ndonjë informacion lidhur me kryetarin? Po, vazhdimisht shkruante Ismail Kadareja, madje edhe së fundmi në ditët e fundit të jetës, ka shkruar, ka marrë shënime, shpeshherë copëza të vogla, i keni parasysh si është krijuar mëngjeset në Cafe Rostand dhe ose biseda për diamantet me tregime të ndryshme. Gjëra të tilla, me sa kam informacion, kishte në duar së fundmi dhe mbase e shohin dritën e botimit nëse ato formojnë një sistem. Nëse ai vetë ka menduar për t'i botuar, besoj që do t'i kemi në duar. Zonja Isufaj, ju falenderoj për këtë bisedë që ndam së bashku. Unë ju falenderoj ju për bisedën, suksese. Ishte kënaqësi. Gjithashtu. Do të ndajemi për disa çaste publicitet, rikthehemi pas pak.